Se erdha kë, ka zonë këtë me dhe shoke. U kuku për ty. Po kupton që ti s'mun mu shty me mu. Ti ndash moj dhe. Po shyqyr më prezantove unik Katip. Oj lule, lule, mace, mace. O Lul, po Hysenin, e keni ju Hysenin? Teksti rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj çik. Si nati. O Hysen, dy lite me hip hop si ki. O Rame, kishe pyet ku o Luli, e? Ja me ku e ke Lulin? Me Oriola Pampurin, me demokratët Euroatlantik, në Alidem jemi. Takim për zgjedhjet. Sot kam qenë në Shkodër, dje në Tiranë me kandidatë të tjerë. Këtu jemi më Rame. Po ti ku je më Rame? Më kanë thonë je fut me i bodrum. Edhe thret njerëzit ju borreshtore aty. Ku je më Rame? Ja ku e Luli. Po Lalin ku e ke? Po Benin ku e ke? Po Lirin ku e ke? Po Terin? Po Sajën? Ku i ke më Rame? Hec më Rame dil nga bodrumi. Mos rri në bodrum, pse ke frikë më Rame? Hajde dil në debat tamam, jo të i borreshtore varësve tu. O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam o Rame, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. Po ti më Rame ku je? Ke thonë që të jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Rame? E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke ndonjë frikë? Se frika të bë keq për gjumin. E di ti. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë kongën e Unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ram shokët? Ha? Sa bëjnë 77 më Ram? Ha? 313 aty ku ke shokët. Ku i ke më Ram? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lir Beqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Aman të më thush. Po Jurgis Çyrben që nuk e zemë me gojë asnjëherë, ha? Si ka mundësi? Kishte bë vota me bandat ndurës për ty, e ti as emri nuk ja zen gojë. E më ram qa hallesh të kam plakos. Të kuptoj që nuk zë gjumi. Me reqet se fillimi është. Rame ke fol për çart. Si i kishe thonë shqiptarëve? Kur fle shumë, s'lëviz as fija flokut. Ku më merr vesh ti më ram? Ti as flok nuk ke, as gjumi nuk zë. Nga meraku shokëve ke 313. Mos fol për gjona që s'merr vesh. Ku merr vesh ti si hiqen vizat? Se kam fjalën për ato vizat të tavolinë. E kam fjalën për vizat e Bashkimit Evropian. E ma men që u the shqiptarëve para 15 vjetësh. Pse Lul Basha do ju heqi ju vizat me Bashkimin Evropian? Ja pra që ja hoqëm. Ashtu se ja hoqëm me Bashkimin Evropian, ashtu do ja heqim edhe vizat me Amerikën shqiptarëve, Rame. E di ti, e ke marrë vesh. Po i pyetjes mu përgjigje. Qa të ka fut frikën që hike nga lista hapur me Rame? Duke shku rrugës për Fier dhe më vjen kjo video nga Luli. O Rame, kishe pyet ku o Luli, e? Po mër Lul, si mos pyes për ty? Na thave sytë mër zotni. Po si thanë, vdiq Luli, vetëm unë se besova, se e di që ti je i pavdekshëm. Stres zero, gjumi top, 7 e 7 po 42 e se lu topi. Ku ka mër vdekje i të afrohet ty mër Lul, vetëm kur dole dhe the jam gjallë ty thash mos po rren tash. Ja më ku e ke Lulin? Me Oriola Pampurin, me demokratët Euroatlantik, në Alidem jemi. Takim për zgjedhjet. Sot kam qenë në Shkodër, dje në Tiranë me kandidatë të tjerë. I ndeze motorët, ha? I madhi e, po shyqyr mër Lul, shyqyr dhe bravo Oriolës edhe Euroatlantikëve që s't'kanë lënë vetëm se misioni yt për të m'largu mu duhet vazhdoj. Plus që kush vjen me ty fiton, edhe kur hum fiton. Prandaj forca. Këtu jemi më Ram. Po ti ku je më Rame? Aty ku më ke lënë Lul. Aty. Si për çadrës tate. E, qa kohë ishte, ha? Ti poshtë meje duke këndu hymnin kombëtar dhe unë që punoja lart me zërin tënd në sfond. Pastaj marrëveshja për të dalë krah për krah nga çadra me ballin lart, flokët si gjithmonë pik edhe me atë xhepin tat plot me mesazhet e dokut tënd që të çonte zemra në iPhone. Ec më Ram, dil nga bodrumi. Mos rri në bodrum, pse ke frikë më Rame? Po normal o burr, normal jam trem, jam trem se ti do fitosh prapë, o Lul. Po hallall, hallall se e meriton vetëm bëhu i gjallë, bëhu i gjallë po burr. Bëhu i gjallë, mos mundatesh ti. Hajde vllai. Forca, forca demokratët euroatlantik. Erdhi dita. Rama ik. O Rame, prap kishe pyt për mu. Në listë hapur jam o Rame, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. E, po prap përgjumësh ti mor burrë. Po si mor pyta unë për ty kur ti më çove video. Vetë ma çove. O Rame ku je, o Rame ku je, i madh je. E, ti në listë hapur, i fort je, bravo, po ishalla po ta beson njeri këtë, atë hall kam unë, se për mu okej, po sa deputet je, sa deputet do nxjerrësh në Tiranë, apo të gjithë, ma thuj pak këtë, se mezi po pres. Po ti more Ramë ku je? Ke thonë që do jesh listë hapur. S'ishe, as në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut more Ramë? E, e thash, më e thash. E thash o Lul, po do jem listë hapur kur më rrejti menja se ti s'kishe për t'u zgju për këtë vit. Po kur pash që dole ti në fushë, thash, mo, ik me vrap, shko futu, myllu aty në listë, se erdhi Lul Suferina, ik e drama, se po të merr para, siç të ka marrë, sa herë i ke dalë në atë rrugën e vet të fitoreve të njëpasnjëshme. E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prapë shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke ndonjë frikë? Se frika të bo keq për gjumin. E di ti? E, mër Lul, nuk i kupton dot ti ata që s'i zë gjumi, jo. Ça të të them unë ty? Ti ke lind me këmish nate, mër vlla. Është i dashuruar gjumi me ty, nuk të ndahet, kurse unë, e, nuk më do hiç gjumi, jo. Dua Lulin, thot, dua Lulin. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë këngën e Unikativit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke more Ramë shokët? Jo më jo, jo se s'u përgjigja, thjesht nuk desha të të lëndoj. Për vete je jetim fare, ti ikën të gjithë, madje në fakt ikën ata apo ike ti. Më duket se të nxorën ata nga shtëpia aty në rrugë të madhe, tek pull, po ti aha, buza vesh në vesh, flokët pik, Njësoj sikur fitoje me mua. E më thua mua ku i ke shokët. PS-ja shpi e madhe Lul. Një bie mijëra ngrihen. Prit, prit sa do ngrihen 11 maj. Po euroatlantikëve atyre si do i shkoj puna, thuj. Hajde artist, forca aty me euroatlantikët. Po si the, do ju heq vizat amerikane. Ore, shiko, po kjo aleanca madhështore, më. Si duket në qafsh. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, për çe këmishe? Këmish nate? Apo këmish burgu? Ku i ke shokët, Rame? Ça këmishe ka vesh Lali Eri? Po Ilir Beqja? Vetëm Beni ka shpëtu për momentin, e? Hajde Rame, këmish vija vija shokëve, 7 e 7, 313. Mirë pra mirë, dakord. Kërkova këtu Nik Katilin që ke qef ti, shi ça më doli, nigjoje çik. Ti ndashmoj do Sa ki provu çdo herë ki dështu Hajde provoj do Se nuk po kupton që ti s'mund mu shty me mu Ti ndashmoj do Sa ki provu çdo herë. Ore, a nigjove ti? A nigjove një katilin ajo? Ça thot ai më vlla? Pse nuk po kupton që ti s'mund mu shty me mu, ti n'daç më hoje dost, sa herë ki provu, çdo herë ki dështu. Ku i ke shokët, Rame? I madhi je, ku i kam shokët unë, ore ta thash mos ma qall mallin mu, PS-ja është oqean, një bie mira ngrihen, s'është kënetë, si ajo ku ishe ti kur të përzun, po nder të bon, po nuk është as lugë, lugë ujë si kjo ku je zhyt. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, me që këmishe? Këmish nate? Ta thash pra, ta thash për njerëzit me fat, thuhet i lindur me këmish. Kurse ti ke lind me këmish note, me super, super fat. Hajde artiste tjetër të flej tashi, kur të shofësh nesër këte, nigjo, mos më harro, naloj çik, kap nej pasagjer demokrat se gjynof, po t'i ha bufi të gjithë. Hajde, hajde, hajde. Ti ndash më hoj dost Sa ki provu çdo herë ki dështu. Hajde provoj dost O Rame, pasagjer ngele mor burr. Si s'të pash njëherë në timon, apo harrova, s'di me i dhonë ti, i japin tjerët për ty. Masanej thiri fiu, i çoke venit ti, apo jo? A? Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmoshin për ty? Mirë një, në burg, dy, në burg, tre në burg, katër në burg, pesë në burg, gjashtë në burg, po mush 313 me shokët e tu më Rame, si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mrapa shpine, ose ti je nona e kësaj pune, je kreu bandës, a? E, Rame, Rame, kom i porosi, po ta leke çani, të dy paketat. O Rame, pasagjer ngele mor burr. Si s'të pash njëherë në timon, apo harrova, s'di me i dhonë ti. E vërtet, s'kam timonun, ku kam timonun, se pata fatin tat. Ti timoni timon, muzika muzik, xhiro e xhiro, aritmetika aritmetik, gjumi nuk diskutohet, gjumë top. Unë shif e shkruj. Po shyqyr më prezantove unik katili. Oj lule lule mace mace Unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete Veç për ty vë që Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmoshin për ty? Ah, këtu tani ja fute kot. Ja fute i çik kot, po s'ka gjo se ta do puna. O Lul, po Hysenin, e keni gju Hysenin? Tekst i rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj çik. Si nati O Hysen Dy lite me i pop si ki E, ta ndërpreva se i bite pastaj me një gjuhë gjona tronda që nuk të takojnë ty vlla, nuk janë për ne ato. Si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mrapa shpine, ose ti je nona e kësaj pune, je kreu bandës, a? Ej po, akoma s'tu bë bajat kjo gjuha e bufit mër vlla, vjedhje, vjedhje, droga, droga, banda, banda, po ndroje pllakën e gramafonit o artist, ndroje. Ndroje si e moroja shqupit, vetëm çelësi makinës të ka ngel tashti. Na jep vizionin euroatlantik. Na thuj, ku ndryshon koalicioni euroatlantik nga aleanca e kënetës madhështore, se unë s'po e marr vesh. Ça do bësh ti ndryshe nga këneta herë? E, Rame, Rame. E, mër lul, mër lul, ore, po edhe në flet votimit katrat kishte ra, mër burr. Nejse, kape pak unikun, kape. Eci po eci po eci rrug jam Unë nuk lyp pa problem Kom i porosi, po ta leke çani, po dy paketat. E kam lënë cigaren, lul, se ty të ka ngel ora kur nejtëm bashk, deri mas mesnate, që u thanë dy paketa se mi pive gjysma tia më shumë, se kishe emocione. E, mër lul, mirë cigaret, po dhe gjysmën e qeverisë ta dhash, po... Oj lule lule mace mace Unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete Veç për ty vë që gace Alo familje sa s'ju pava Me mirë që ju qava E, Rame, ke fillu të humor me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o Rame. Rame, këtu jam Hysen këtu. Gjurën, Rame, këtu jam këtu. Njësia 4, kolona 4. koalicioni Euroatlantik, Rame. Ah. Kandidat për deputet. Ke njësia 4, ke kolona 4. Ja ku e ke. Po ç'punë ke me shokët e mi, më Rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. Ë? S'e ma dot burgun Lali Eri Rame. Kishe fillu me lëviz, po të bë presion. Ru Rame se dy paketat i dhash për njonin. Mos më bo të shkoj të blej ca paketa tjera. E merr vesh veti, ë? O Rame! I ditë me vonesë përgjigje Rame. Me montazhe. Ça bo kshu më Ram? Je hutu komplet. Edhe cigaret. Unë thash t'ja çosh njonit, e di vetë ti kujt. Ti më thu, e kom lonë duhanin. Ishalla s'ke fillu naj gjo më të rëndë, Rame. E di veti, 7 e 7, 313 Rame. E, Rame, ke fillu të u marrë me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o Rame. Rame. O Hysen, dy lidhe me i pot si ki Hysen Gjurën. Rame, këtu jam këtu, njësia 4. O Lul, po shyqyr mër Lul e nxore një se pyt mileti a ke njeri, a je veç ti. Koalicioni Euroatlantik, Rame. Kandidat për deputet. Ke njësia 4. Hysenit i kam njoft babën, burrë zotni, nëse nuk e ngatroj unë. Ishalla i kanë gjatë jatën. Tjetër ke apo Hysenin laj thaj. E dëgjoje pak, dëgjoje mirë se tani që të ngjalla nuk ta kam ngen të dëgjoj për ditë që i bi fyllit po me i brim. Ej, Kush s'ka ndodh qa ka me ndodh Kush s'ka ik qa kanë me ik Kush s'kom bo qa kam me bo Pa probleme këto që tash kanë zot e nigjove, a? Po ç'punë ke me shokët e mi, më Rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. Po dëgjoje pra dëgjoje. Dëgjoje dhe ndro regjistër se ke flejt gjatë, duhet me t'i kujtu ca gjona. Pa probleme këto që tash kanë zot Mos e le për nesër Ti je veç një tingull Unë jam orkestër 100 zogj pula Kundër një luani 100 zogj pulash kundër një luani. More vesh ajo. Ik tani artist, ik e mos ma qaj hallin mu, po shif merru me bufin se po t'i kullufit demokratët. Edhe jo këtu bosi i fort dhe anej rri s'quk. Hajde lul. Ec aty. Ec, po ec, po ec, rrugë jam Më nuk lyp pa problem Ec, po ec, po ec, rrugë jam Ti ma prisha tren Ec, po O Rame, për herë të parë në jetën tate s'ke gënjy. Është e vërtetë. 2021-shi ishte viti i demokratëve. Po jua vodhe ti. Prandaj ke dash Saliun, se vetëm ai të man pushtet. Bone gjithçka që të largohesha unë. Ose bone pakt me Saliun. Se ti pyll me bufa do Rame. Terr për shqiptarët. Po i ke bo llogarit gabim o Ram. 7 e 7, 313 Rame. O Rame! Qa frikacaku je mër burr? Ke vonë doktorin me më sulmu mu? A qa je, qa je? Mërzit doktori që i sulmoj partnerin, e? Po dil vetë në fush, më burr, doktori 81 vjeç. Dil vetë në fush. Thuj doktorit, merre mu me Bashën. Si që jeni marrë përpara të dy me mu? Gele duke kërku ndihmë Rame. Po s'ka dermon më Ram, se 7 e 7, 313 më Rame. O Rame! Na nxore gjumin, ke laqe ime vjetër. Ha? Kush o kandidat? Pëllumb Seferi më Ram. E njeh mirë ti? Ha? Ta hoqi skalpin 2021-shin. E, më Ram, më Ram. Ngele tu pyt për shokët e mi. S'ke faj mër burr. Gjithë shokët e tu, ke 7 e 7, 313 a më Rame. Veç i shok ka ngel. Bufi, bufi, po vdes për bufin ti o Rame. Ti dhe bufi, bufi dhe ti, jeni të pandam. Hajde Rame, hajde se lidhemi nesër për më shumë. Mirë dita, ore çfarë bëhet shumë, më thot stafi im që. ndjek rrjetet sociale, janë fyer shumë militantët e kënetës nga tiki-taka ime me Lul Euroatlantikun. Thokan u vika turp se nuk bën udhëheqësi kështu. Po kur dëgjoni bufin, më, që merr rrugët me libër shpije për tjerët, ju vjen do pak turp apo hiç? Hiç se këneta kështu e ka. Ca tjerë shkruakan se s'paskemi program, prandaj unë po përdor Lulin që të largoj vëmendjen. Thot bufi këtë. Ne kemi programin jo elektoral, si ata që s'kanë gjë në dorë, po e kemi qeverisës, fushë për fushë, kategori për kategori sociale. Kur të vijë dita e planifikuar, do ndajmë edhe me ju demokratët, piketat kryesore. Duroni pak ditë. Po mendoni vetëm kaq, kur BE-ja thotë hajde punojmë ditë natë, se do ju marrim në familje. Dhe t'i mbyllim negociatat deri në fund 2027-ës. Si thoni ju, na e thotë për sytë e bukur, se program s'kemi, apo për atletet e mia, se ata janë zbathur në Bruksel. Disa tallu tallu, s'ke punë tjetër, unë, unë s'kam punë tjetër, unë që zgjohem përpara jush dhe flej mbrapa jush të gjithëve se kështu ma duhet detyra, se në këtë punë veç punë plot të tjera kam. Po dhe Lulin punë pune e kam unë, deri 11 maj, pastaj ka gjumin e verës ai, prandaj Mos qani hallin e udhëheqësit, mos qani hallin e shtetit, mos qani hallin e popullit, mos qani hallin e programit, për ato 5 minuta që harxhoj unë me Lulin, po qani hallin tuaj, qani hallin tuaj dhe shikoni çfarë i duhet Shqipërisë nga ju në këtë moment. Ju me Lulin harxhuat 8 vjet, e mbajtët kryetar, ju e mbajta apo e mbajta unë. Pastaj u kthyet prapë ke bufi, se do ju sillte në pushtet pra. Ju kujtohet si ju tha për një muaj ju sjell në pushtet se e ka fajin Luli. Po tani? Apo prap Luli ja u ka fajin? Po kurrë, kurrë s'e merrni ju me bufin rezultatin e 2021-shit me Lulin. Rri shtrëmbër, fol drejt. Harrojeni. Prandaj, të paktën qeshni, qeshni dhe ju pak. Për ato 5 minuta në ditë, se ngelet duke qarë, nga humbja në humbje. Gjithë këto vite, 9 herë rresht, dhe kjo e dhjeta do jetë ç'do jetë. Prandaj, mos humni prapë. Hidhuni. Hidhuni këtej. Hidhuni siç po bëjnë plot. Ja, në Vlorë sonte jam plot me demokratë atje. Braktiseni kënetën. Bëhuni me mua, bëhuni me PS-në këtë herë. Hidheni atë votë shkretë te kutia numër 5. Hidheni atë votë për Shqipërinë në BE. Hidheni atë votë për pasaportën e BE-s, për vete, për fëmijët tuaj, për nënat, baballarët tuaj. A ndjesë se mos harroj, na që kanë mërzit nga këto diset e mia me Lulin edhe ca që e shkruajnë emrin greqisht. Siga siga palikaria. Shihemi atje, 29 mars Kreta, 30 mars Stin Athina mu. Ju përshëndes. Stin Athina mu.